Shpresa Leshi sot është 50 vjeqe. Si paciente e talasemike, ka hequr shpretkën vite më parë nga problemet e sëmundjes. Ajo ndodhet në spitalin e Lushnjës për të kryer transfuzionin e gjakut. Se vendosën mjekët a heqin shpretkën të ujë? Ishte zmalur shumë. Në dhe hoqë. Ju keni shqetësime pas heqës e shpretkës? Po shqetësime kam kriza, kam gjitha gjërat. Mjekët hematolog pranojnë se heqja e shpretkës tek talasemikët vjen si rezultati zmadhimit të këti organi. Vjen momenti si një komplikacion i kësaj patologjie që po flasim, e kësaj patologjie kronike, mos kompensimi organizmit në sasinë e duhur të hemoglobinës së marë nga transfuzionet e gjakut, bën që dhe disa pacient të kenë si komplikacion rritjen e shpretkës, e cila rritet si pasoj e urisë që ajo ka për gjak. Këtë vit, nevojat për gjak kanë rritur të plotësohen nëpërmjet durimeve nga rrethet. Kjo ka sjell edhe uljen e numrit të pacientëve që heqin shpretkën. Kemi marrë gjak në Elbasan, në Kavaj, na kanë ndihmuar Tirana, jemi diku mirë. Vështirësitë e furnizimit me gjak janë reduktuar ndaj shumë talasemik, jo vetëm i kanë shpëtuar procedurës së heqjes së shpretkës, por edhe është rritur jetëgjatësia e tyre. Në Lushnjë janë të regjistruar 108 pacient talasemik që marrin gjak çdo muaj në këtë spital. Këtij numri i shtohen edhe 68 nga Fieri dhe 26 nga Berati dhe Elbasani.